Të nderuar shikues, jemi rikthyer në studio me personalitetin e ditës për sot dhe temën për cilën do flasim në ditën e sotme. Në fakt sot do të flasim për Universitetin Ballkanik, pra Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, do të diskutojmë për veprimtarinë e këtij universiteti, historikun që nga themelimi dhe sukseset e arriturat për studentët, për afatet e provimeve e për shumë çështje të tjera që ngërthejnë në vetë pikërisht këtë temë, për të gjithë pra ju të cilët jeni të interesuar, sot do të keni mundësi për të marrë pak më tepër informacione në lidhje me këtë universitet. Dhe ne kemi privilegjin që sot të kemi të ftuar në emisionin ton vetë rektorin e këtij universiteti, zotëri Shener Bilali. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje, privilegji është i ynë. Ju falenderoj që na thirrët, jena mysafir, edhe mund t'ju them personalisht edhe familjarisht që përcjellim programin tuaj, edhe televizioni Koha është një televizion gigant në Republikën e Maqedonisë edhe në diasporë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Me kënaqësi ju përcjellim edhe programet tuaj për posaçërisht temat të interesant që jepni shikuesve audiencës. Faleminderit shumë profesor, është kënaqësi që jeni këtu. Do të flasim për universitetin ku ju jeni prorektor. Na flisni pak për historikun e këtij universiteti, që nga themelimi dhe deri në ditët e sotme. Po, Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik, që është në gjuhën shqipe, në gjuhën angleze International Balkan University, është i themeluar në vitin 2006 në Shkup. Është një universitet fondacion, që nuk kuptohet jo profitabil. Po, çfarë nuk kupton kjo? Nuk kuptohet që Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik është i formuar, themeluar nga formuesit e Fondacionit për Arsim dhe Kulturë YSKYP ose të them SHKUP ose Skopje, varet cilën gjuhë përdorim. Ka një vizion dhe një mision që të jepë mundësi sicilit në Ballkan të studiojë në një universitet me stipendion. Ne besojmë dhe sinqerisht mendojmë se në Ballkan ka një potencial të madh, si që shprehi unë në si cilin moment edhe në ligjeratat para studentve edhe në ambientin shoqëror, them se në Ballkanasit ne jena inteligent. Kena një inteligent posaçëm kristal, që nuk e posedon si cili region, edhe ne mendojmë si Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik të japim mundësi si cili, prej Maqedonije, Shqipëri, Kosovë, Malzi, Serbi, Kërqi, Bugari, edhe më të gjerë, japim një mundësi të studiojnë në një universitet kualitet, edhe një universitet me principa, që posedon në arsimin lartë. Dhe përthënë, është i themeluar me këtë vizion, në Shkup, tani gjindena në kasermën Ilinden, ex-kasermën Ilinden, që është themeluar atje kampusi Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik, që mund të them që është një kampus më i bukur, pa isur me ekipman të bukur dhe modern, në Shkup. Nuk kena studime disperzuese, nuk preferojmë të kena studime disperzuese. Mendojmë se tër fakultetet, drejtimet, edhe menaxhmenti duhet të jetë një kampus modern që është një investim të them paraprakisht 30 milion euro. Është bërë në Shkup në kasermën Ilinden. Ilinden, po. Profesor, do të shkruaj pak klasim edhe për programet studimore. Çfarë programe, çfarë drejtime ka në universitetin tuaj? Do të thënë, prej vitit 2006, 2019, 2018-2019, mund të them se paraprakisht 13-14 vite, Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik preferon të zgjarohet me një modesti, me hapat të shkurta, reale, dhe si pas pazarut, tregut, nuk kena preferuar të formojmë drejtime, departamente dhe të them fakultete që nuk i përshtatem pazarut, tregut, real. Kena një handicap Ballkanasit, kena dëshirë të mendojmë global, por nuk funksionojmë lokal. Është filozofia që duhet mendohet lokal për funksionohet, mendohet global për funksionohet lokal. Prej momentin e themelimit, deri momentin aktual, në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik kena 8 fakultete dhe 30 departamente, drejtime, ju them. Do të thënë, nisim prej Fakultetit Shkencave Ekonomike, Fakultetit Komunikim, Fakultetit Shkencave Sociale dhe Humane, Fakultetit Arteve të Bukura, Fakultetit Juridik, Fakultetit Edukim, Arsim, të them atje, Arsimtar, prodhohen Arsimtar. Edhe jena në fas të hapen edhe dy fakultete tjera, që besojmë se me kampusin që e posedojmë, do t'i përshtaten edhe tregut real në Maqedoni dhe më gjerë në Balkan, ka një kërkes, pritet, bisedojmë për fakultetin e shëndetsis,
që planifikohet prej 2019-2020 të jetë aktiv në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, edhe një fakultet që do të bëjmë bashkë me një universitet të Turqisë, aviacion civil, që si pas informacionet që i posedojmë në Balkan ka në Kroaci edhe në Belgrad, se nuk ka bojë Zagreb edhe Belgrad, por këj fakultet do tjetë se përbashkë një fakultet, diploma dhe licencimi për pilot të tipet nga në Republikës Turqisë që licencat pranohen në Evropë, në Amerikë, në tërë globin, botë. Dhe më thënë, prej vitin arshëm do të kene edhe dy fakultetet tjera në suazët e fakulteteve që i posedim. Dhe më thënë, të janë fakultete, më rënda fakulteteve, posedim departemente ma prestigjioze si janë mediat, psikologji, arkitektur, inxhinieri dhe të tjerë. Dhe më thënë, për 30 departemente në ciklusin e parë, nën drejtime kene në ciklusin e dytë master edhe dy drejtime kene në ciklusin e tretë. Shpesh më ofrohet pyetje, profesor, pse nuk keni në ciklusin e dytë dhe tretë ma shumë? Gjithmonë e them se ne pretendojmë kvalitet, jo kvantitet. Nuk kena një gajle, një dertë të kena shumë student. Jena një universitet, momentalisht që posedojmë 2000 në zanës, është koncepti të them butik kvalitet universitet, sigurisht bordi, menagjuas, mund të them, lirish mund të them në emën të bordit, planifikojmë afër 4.000 dhe 5.000 student maksimum të kena në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, për shkak se kvaliteti mbahet me numër të përcaktuara dhe kontroluara, jo numër të pakontroluara. Dhe këtu gjithmonë do të pretendojmë të kena kvalitet edhe të formohen drejtime që thashe të pak parës për shtatën tregu. Të më thënë, ne kena kapacitet dhe mundësi të formojmë 15-20 drejtime në doktoratur, po kvaliteti, frikohana se do të humbet kvaliteti, përshka kësi investojmë në kvalitet, si rezultati i kvalitetit mund të them që cekaj edhe pak parës, jene i ranguar një universitet më të mirë në Maqedoni, në arsim po se qërishë. Dhe kjo pikrisht është ajo krenaria e universitetit tuaj. Do në flisni pak edhe për çështjen e kushteve, profesor, më thënë, me qëfar kushtes funksionon kjo universitet, me qëfar gjuhe konkretisht ligjërohet? Mund të nisim prej gjuhës, prej themelimit, dheri 2019, Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, gjuhë arsimit është në gjuhën anglese. Mund të theni pse gjuhë anglese? Është një fakt interesant, dhe më thënë, politikat e arsimit zhvillohen si pas politikat ndërkombëtar. Duke marë parasysh integrimin në NATO edhe në Evropë, ne mendojmë se kuadrat që posedojnë gjuhën anglese do t'jenë më i privilegjuar dhe do t'jenë në konceptin primar që të inkuadrohen në institucionet arsimore dhe institucionet politike dhe dhe vendet tjera, sektore tjera. Përshkak se një student që vjen në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, masi i kryen studime 4 vite, 5 vite, përshkak se do t'ju sqaroj edhe pse 5 vite, është gati edhe në aspektin profesional, por edhe në aspektin e gjuhës. Gjuhësor, po. Dhe thënë, gjuhësor, kena raste në Tiran, në Prishtin, në Novi Pazar, që studentët tanë që janë diplomuar prej Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik janë të angazhuar në institucionet shtetërore, si komunat dhe agjencionet, për shkak se e mizatorin edhe gjuhën anglese. Dhe më thanë, të hysh në NATO edhe në Evropë, pa tjetër e ke të kesh një gjuhë që posedohet që është oficial në Evropë, gjuhë angleze, pikërish për këtë arsye që e ceka, Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik insiston gjuhë arsimit të jesë në gjuhën angleze. Dhe më thanë, fakultetet dhe drejtimet që i cekën pak parës janë 100% në gjuhën anglese. Momentalisht flasim gjuhën shqipe, por në ligjerat ne flasim gjuhën anglese. Sigurisht pa. Për stafin do të shiroja pak të flasim dhe për kushtet, si që pyeta pak më herë, do më thënë, sa është stafi akademik i përgaditur, i kualifikuar për drejtimet në fjalë? Besoj se profesionalisht që janë të përgaditur, për çka kena edhe një shkollë përgaditore, gjuhës anglese. Studentet që vinë të aplikojnë të vinë në kushtet normale dhe në stipendionet, që do të flasim besoj se për stipendionet, një japim një mundësi, një provim të hynë edhe të kalkulohet, të evidentohet, të them, niveli i gjuhës anglese. Në rast se posedojnë mjaft gjuhën anglese, janë gati, orientohen të fakultetet. Në rast se nuk e posedojnë
në nivelin që kërkon Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik, japim një vit shkollën përgatitore gjuhë angleze. Kjo vjen për studentët. Njëtën kohë, stafi akademik është si përputhet me emnin ndërkombëtar, international. Më thënë, nuk preferojmë të kena një tipash stafit akademik, por insistojmë të kena staf akademik edhe lokal, të them, Shqipëris, Kosovës, Turqis, Macedonis, që nuk kuptoj Shqiptar, Turk, Boshnjak, Macedon, ndërko edhe insistojmë të kena staf prej shteteve evropian, si Anglia, Gjermania, Franca, Italia, Kanada, Amerikë, që nuk kuptojt stafi akademik normal, kushti i parë ti jesë ma i miri në disiplinën që është profesor, kushti i dytë është të ambizotrojë gjuhën anglezi si gjuhë më mëdhe, ashtu të them që gjuhë nanë. Përshkak se komunikimi me studentet bëhet në gjuhën angleze, rreptësisht është i daluar të komunikohet me një gjuhë lokal. Më thënë, mund të komunikohet në momentet kër kena 2 orë, 3 orë konsultime në zyrën e profesorit, por në ligjeratë është i ndaluar edhe, ja ma fërë, 10 vite në këtë universitet, nuk kam parë që studentit të trejtohen me një gjuhë që posedon lokal, rreptësisht është i ndaluar. Profesor, ju pak më herët përmendet edhe çështjen e studentëve që mund të shkoj, dhe më thamë, 5 vite e çështja e studimeve. Kjo 5 vite ka të bëjë me sigurime një vit para prak për përgatitjen e gjuhës. Definitivisht, po, që e ce ka pak parës, më thamë, përshkak se kena një karakter internacional, ndërkombëtar, studentët Turqis, Azis, lindjes mesme, Balkanit, që jam krenar që studentët e Balkanit është një fenomen interesant, gjuhën angleze e posedojnë shumë bukur, shumë mirë, e flasin shumë mirë. Edhe në shkollat e mesme në procesin e promovimeve, ka raste që në Shqipëri, posaçërisht, në Kosovë, në Malzi, në Serbi, shumë që e prezentimeve bëhen në gjuhën angleze. Jo në gjuhën lokale, është një fenomen interesant, por për ata që nuk e posedojnë, vinë në shkollën pregatitore gjuhës angleze, që kena një staf afër mbi 20 profesor, që janë eminent, që janë gjuhëta, të them ashtu, se ka gjuhën që e posedojsh edhe gjuhën që duhet të mësohan atë të hujt. Edhe besoj se atje është kvaliteti nisën prej atje. Faza e kvalitetit nisën prej gjuhës shkollës pregatitore që vinë. Mund të ndodhet në rast se vinë në fakultetet, të zgjatë e studime 4 vite, në rast se vinë në shkollën pregatitore, zgjatën 5 vite. Çështja e afatit të provimeve, fillimi i semestrit, është njëjtë sikur në universitetet tjera? Besoj se njëtë përshkak se ligji për arsim lartë sakton ditën nisje dhe fundin kur do të ambarojmë, ne si universitet mundohen e të përmbahemi si pas ligji. Do më thënë, momenti kër ligji e starton vitin akademik, ne e starton vitin akademik, kër ligji e ndërpren vitin akademik, edhe ne e ndërpren vitin akademik. Do më thënë, tu nuk kena tolerime, gjithë shka në suazët e ligjit. Strikte. Strikte. Profesor, flasim pak edhe për çështjen e bashkëpunimit në universitetet e tjera. Ju pak më herët përmendët që keni bashkëpunime, për shembull programet Erasmus, shkëmbimi studentëve, praktikat, sa keni këtu bashkëpunime? Do thënë, kena bashkëpunime bilaterale dhe bashkëpunime kredit transfer, që nënkuptohet në bashkëpunimet bilaterale janë bashkëpunimet me universitetet që e kena në Balkan edhe në Turqi. Në Macedoni, kena një bashkëpunim të mirë me Universitetin e Tetovës, me Universitetin Shtulqet e Juglindor, edhe universitetet tjere, por edhe në Universitetin Shtetëroshe në Kiril. Më gjërë kena bashkëpunime me universitetet që janë në Shqipëri, Kosovë, Malzi edhe Sërbi. Po së qërish edhe ato që janë shtetëror, edhe ato që janë privat. Edhe pjesa e dytë, kategoria e dytë që jena në një bashkëpunim me universitetet, afër 129, diçka, nëse nuk gaboj tani memoria, nëse nuk manipulon, me universitetet ma prestigjose në Turqi, dhe më tënë si Universiteti Istanbulit, Universitetit Shkencat Teknike, pistojmë për një universitet që është themeluar në vitin 1773, 1453, dhe më tënë. Kjo është pjesa e bashkëpunimeve bilaterale dhe pjesa e bashkëpunimeve kredit transfere që nënkuptohet Erasmus dhe Mevlana. Mund të them, njërish mund të them se Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik është njëri për universitetet që maksimum përdoren qarterin e Erasmusit.
do më thanë, si pas dhanave statistikave Erasmusit, që posedojmë, Erasmusit si thotë se ju e përdorni maksimum Erasmusin. Do më thanë, qartërit që jep Erasmusin, na jep neve, për shkak si gjuhë anglese. Do më thanë, kena mundësi të dërgojmë stafin akademik dhe studentën në më gjërë në Evropë, dhe ishë mund të ju themë Spajnë tani kena, Francë, Itali, edhe të shtetet tjera, edhe preferojnë të vinë, të najapin qarterit IBUS, përshkak se disa hyre edhe e kompit personalisht, pse na jep një atë privilegj neve? Profesor thotë ju e përsodoni gjuhën angleze mirë, të më thënë, asimi është në gjuhën angleze, edhe është një privilegj për në, të më thënë, studentet kur vinë në Erasmus, nuk balafoqohën në problem komunikimi, të më thënë, lirisht mund të hynë në ligjerate dhe kuptojnë profesorat që japin një gjeratën në gjuhën angleze. Kjo është pjesë e kredit transferit në Erasmus, kërë dhe një pjesë tjetër pjesë e kredit transferit është me vlana, mund të thema është Erasmus i Republikës e Turqisë. Edhe atje dërgojmë student një vite, gjysmë semestri, të studiojnë me financat e me vlanës edhe Erasmusit. Po me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës e Maqedonisë, ju pak më herët përmendët që keni bashkëpunime dhe dim që ta shpejt edhe vetë Ministri i Arsimit ka qenë, dhe më thonë, Zotri Arber Ademi në vizit të Universiteti juaj. Sa keni bashkëpunime me Ministrinë e Arsimit? Besoj se edhe vizit e Zotri Ministrit që në nderoj atë natë në Universitetin Ndërkombëtar Balkanik, në dha një inkurajim që ne jena në rrugën e vërtet. Dhe më thonë, preferojmë të përshtatena politikat e Ministrisë Arsimit. Ministrin e kena ambicios, edhe i ri është, edhe si pas bisedimeve që e patëm atë natë që në vizitojnë anderojnëve, në dha një përkraje posaqëm Universitetit Ndërkombëtar Balkanik, ishte një inkurajim për ne, edhe prej momentit e themelimi, që ka edhe pas, Universitetit Ndërkombëtar Balkanik mundohet të përmbahet ligjit për arsim. Në konvenon, nuk në konvenon, është një gjatë tjetër. Dhe më thënë, politikat e arsimit aktual, Republikës e Maqedonisë, të thema shtu emri vjetër, veriut Maqedonisë, besoj se janë në fazë të rritje edhe upgradeim, që edhe ne si universiteti pëlqejmë politikat, edhe Ministri i Arsimit ka një vizion interesant, është shumë inteligent, edhe ka një vizion shumë interesant, edhe në befasoj, sincerisht në. Dhe thëmi, përkrahen e politikave, kena një mardhanjet mira me Ministrin e Arsimit, jena në konsultime, tanë kohën për akreditime, për gjithë shka jena në konsultime me Ministrin e Arsimit, dhe besoj dhe të mundohen e të ndimojmë Ministrin e Arsimit për integrim NATO dhe Evropë. Cilin të tishtë e rekomandimi, le të themi profesor, për studentet e rritë cilët të shurën të studiojnë në universitetin tuaj, qëfar do të ju kishit rekomanduar, apo qëfar do të ju kishit porositur ato? Dhe thënë, nëse mendojnë, pikë se pari duhet të mendojnë të studiojnë. Dhe thënë, shpesh e kam cek edhe do të cek. Nxanës të tashur, studentet tashur. Universitetet nuk janë agjencionet për punësim. Universitetet janë tempuj sakral për arsim. Dhe atje jipet arsim, filozofi dhe djeni, një vizion. Dhe më thanë, unë ju sugjeroj ata që në besoj se ka shumë, që në përcjelim momentarisht, nëse do një të studioni në një universitet kvalitet, me një pajisje modern, me një kampus modern, do të ju sugjerojshë që të vini, të shifni Universitetin Ndërkombëtar Balkanik, edhe të aplikoni në mundësit stipendioneve. Të më thënë, nëse është momenti mund të inkuadrone edhe pjese edhe... Sigurisht e të përqinë e bursave, po, se të arruam të përmendim. Do më thënë, si cëllën vitë Universitetin Ndërkombëtar Balkanit shpërndan 500 stipendione. Që në nënkuptojët 100%, 75% dhe 58%. Në nështrohen në një provim, provim për gjithëshëm, edhe provim gjuhës anglese. Provimi gjuhës anglese është provimi për të caktuar nivelin e gjuhës. Por provimi për gjithëshëm që inkuadron djeni nivelin e shkollave mesme, dhe më thënë histori, filozofi, logik, geografi, pop kultur, të thema shtu, në 27 prill, në orën 11, në Shkup, në kampusin e Universitetit Ndërkombëtar Balkanik, lirisht ata që mendojnë të vinë të studiojnë me stipendion, le të provojnë fatin, do të humbin vetëm 2 orë për jetës, asë gjatë jetër, le të vinë, dhe të hynë në provim, dhe besoj se fund provimi mund të marrë një stipendione që të tjeni kënaqë satisfakuar, të të mashtu,
mund të bëhen aplikimet edhe online, nuk ka nevoj të vjetë deri në ofisin studentor në Shkup, por do të hyni në ibu.edu.mk edhe atje do t'ju jepet një kahje të aplikoni online emrin mbi emrin dhe cilët drejtime mendoni të studioni dhe kaq. Do të thoni, sugjeroj ata që mendojnë të studiojnë, le të aplikojnë, do të kenë mundësi të studiojnë me stipendiore. Mund të edhe të cek i këtu, kena një projekt vitin 2018-2019 dhe shkollat e mesme që janë në Maqedoni, janë të informuar në mënyrë oficiale edhe të shfrizoj edhe mediat tuaja kohës, TV kohës, të ju informoj se ata që cilit janë matë mirë të tre, të më thanë, vendin e parë, dytë dhe tre, me nota në shkollat e mesme, si mjet, Universiteti Ndërkombëtar Ballkani do t'jape mundësi 100% stipendion pa provim. Të më thanë, për të mbajtur kualitetin, dhënësit matë mirë në shkollave mesme janë mirë se ardhur me rekomandimin e shkollës dhe do t'i pranojmë si nxënës të ne, tek ne bëhet student me 100% stipendio. Pa ju në nështru provimit? Pa ju në nështru provimit. Është një projekt i ri që edhe menaxhmenti edhe rektorati inkurajojmë që t'i kena studentet që i kena pas deri sot matë kualifikuar. Ky është një motiv shumë i madh për të ditë studentët. Profesor, ne nuk do t'ju marrim më shumë kohë nga dita juaj. Ju falenderojmë shumë që ndat nga koha për të qenë pjesë në emisionin ton dhe për të informuar shikuesit, studentët dhe të gjithë ata që duan të studiojnë në Universitetin Ballkanik. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, ishte një kënaqësi posaçëm për mua të jem prezant në televizionin kohë. Ju faleminderit. Ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin ton.